Qytetarë të ndëruar, këtu jemi në Podujev, në Lagjen. Si të të Lagjen? Shekadin Berami. Kemi arë të kje motra jonë, mërej me fetaji, mi ndimuar me pako shqimore nga një vla joni, Bajram Zahiri, e ka gëzu këtë motrën tonë me pako shqimore. Na të gjithë të bisedojmë pika shkurta me këtë motrën tonë për halë dhe dertet e saj. Për shëndet një motrë. Motrë në ndëruar një vla joni, Bajram Zahirit ka gëzu me pako shqimore. Na të regon halë dhe dertet e juja. Jena vla pa shpi. Pa shpi. Pa të, pa trudhë, pa ujë, ka të njëna ko një shpi të rëzume. Kanë bo me rahmet, ne kanë marru dhe ty dhe me mas një kyve. Po atë s'kena ujtë mjaftushëm. S'kena të, s'kena boshqe, s'kena bereqet, s'kena ljëp, s'kena drom, s'kena traktor. Në djallë kam, në punë kështë. Kam janë gjithë s'po kemë, thmija të vëgër, 3.000, nusja me 3.000. O ne, më burim ka dhe, që 5.000, as kemë penzi, as kemë sociale. S'merë penzion? Ja. As dhimë sociale? As kemë dhimë sociale, as kemë prej kërkuj, heq kur fanë dhime. Pës e i zëti që dhja. Si a dil një motër ndëruar me qëra jetë një doa? Me qëra jetë një këtu. Sa pagun i qëra? 100 eure kemë qëra. Si a dil një, a ju ndimon di kusha, po si a dil një me pakur që morë, me veshmati, me qëra, me ujë, me rrymë? Ja, ja, si a dil një? Kur kush, ja dolim dhe qysh për gazet. Kur qysh heq, rral, një minë, ja, a kujtëhet na, ja, a heq. Nuk e moj me që ka pru kosh sen, mi këtëk, heq kur fare, heq ndima, kur fare s'kem prej kur fare. Si ju kanë ndimu dhe në me ta shas kusha? Vjet vera që ju shkue, pak diçka krej, pak, mo heq kur kosh. Mo të rëndëruar drejtëvi donatorve, qëfar kërkon? Vëllaj, kena nevej për shpi, trudh nuk kena, kena nevej edhe për shpi, pëse me trejt, zët i shala ashtë e madha ti kështë që falë gjenë shane u, që shka për krejt edhe ma gjatë mëj me bo, e ke fund vile në shpi të vëgaj sa për që ta 3-4 kryma. Në djallë për asë drejt e këmë, djallë mi ka 2 djallë e që të qikë. 7 antarë bëhëm dhejës. Edhe që jem shnesh e rahat, i shala ku shka nevej, ku shka shpirt, ku shka zemër, e shala zët i aprën me ljuk dhe katit me hamër buk. E shala Allah i jara besht për blen, në vjatë vetë poftë ku sen ma i mire. Dy her jam e operu me one, tri her në her jam në dërë, dy her në trup, tri her jam e operu me barnat e mjesë po kam në qemë në mjë. Ja, ja. Në eure për një ullë, Allah nuk e kam me dojnë qëtet, veç me hikë mërzise edhe qikë më ka dekë që pezë. Ka herë kër mërzit në eure se kam me dojnë qëtet, A kur që morë vesh mbatje, si kalëni? Vesh mbatje, shtryj, mljëj, pa i pasha zëti ka e kur për mljëj në vetë, Allah, nuk e di që është për e dalë sa ba pa shtryj, pa mljëj, veç zëti e dem. Pa mljëj, pa mil, pa haq, pa zëjtem, pa shëqer, pa s'ka u buk, pa qëfar buke, më sëm shtit për e një janë gjëna, e tje kojti, tje ollë, taj në në qëmë, veç me dojnë me dojnë. Ta që një jemë, më usdo që që të mija shërë, jo jemë se morë, në gjëna pe zëti. A i në që shpë thot, a shpë thot, më zbëzdo se kemë Allah në ti këtë shumë, po që në shumë. Motër ndëruar, ne kemi orë me të pru pa kërë që morë nga vlo jonë, Bajram Zahiri. Por, ti për barna, ki nevoj me marë barna? Kam nevoj, ne kam barna, mi ka shkruë mi e kostesator. Ske pas në të një, ha? Lëzër të ndëruar këtë familje, këtë nonën tonë, këtë motërën tonë. Dojna me këzu edhe me 50 euro, nga vlo jonë Bajram Zahiri. Allah ku ndëru vlo në tonë Bajram Zahiri. Ja mi e ka dhe kushën ka perua, mërsej plana jo shtresën ka perua, që si qka ishtë ka përdenë, që shumë po të falisht jetë paske. Pa ka po të mund shme. Lëzër të ndërua në thash dojna me këzu edhe me 50 euro nga vlo jonë Bajram Zahiri. Për barë në këtë motërën tonë, edhe pa kushë more i prumë nga vlo jonë Bajram Zahiri. Allah me ndërua. Po të ma lekshtë, halim me ma jonë. Nga vlo jonë Bajram Zahiri, familja Zahiri nga Gjilani, qdo herë janë duke kontribu për këtë, për familje skamnore, për jetina, invalid luftës. Allah hu e beko familje Zahiri. Bëni dua, ja këtëm bëshesh i mësoj nënës tonë. Zëtë u shpërbleft, kush bënë se vokë, kush epë sa dokë, Allah i shpërbleft. Se sëtë hash, për qatë që këtëm, nësë për mëllë me po se vokë, kuj me do me zëtë.
Se zëti për ta, dhe t'ja t'i për, se t'i shtë zëti dhe dhe u s'po kam qapë në domë. A përshë Allah ja ka shtu bereqetin vëzërë tonë Zahiri, që sa po dojmë, Allah i shtu bereqet atyre. Amin, inshallah. Motër ndëruar, bo do për familje Zahiri. Amin, inshallah. Allah i shtu i shpërblen me gjenet edhe në këtë dunjo, me pire dhe kësoj dunjoz dhe ma dunja tjetër. Edhe në dunjo tjetër i shodha zëti i shpërblen me gjenet e familje, s'ti në udhosh zëti jet edhe zëti i ruin edhe zëti ja u lartë mërzi që kanë. Vajzdojmë i marim pa të dëshimore, lëzër të ndërua, a kam ma mise me aktu bësëshin kësoj në mësion. Kjo nona jonë, na prap do t'i dalim i nëndim, Allahu e beko familje Zahiri që në kratë ty në jem të morë se vap e dhom, po jem duke ushqy këto familje skamnore, Allahu e ndërof, nona jon, modra jon, na prap do t'mundohemi dalim i nëndim, dalim i kratë, shtu që, kur ki nevoj prap drejtove të ne.